Viti 2024 do të kurorëzoj historinë e dashurisë së Borës dhe Donaldit përmes një ceremonie martesore. Burime pranë çiftit kanë zbuluar për prive sa ata po planifikojnë dasmën në verën e vitit të ardhshëm. Sipas burimeve, Bora dhe Donaldi kanë lajmëruar paraprakisht miqtë e ngushtë që të rregullojnë pushimet në mënyrë që të jenë të pranishëm në dasëm. Për momentin nuk dihet ende një datë e caktuar apo detaje të tjera për ceremoninë shumë pritur nga fansat e dyshes. Përpos angazhimeve në televizion, ata po punojnë për filmin e tyre të parë bashk, Pes her jo, një komedi romantike. Një ngjarje e bukur për nenis tani, një rrugëtim i ri, plot aventura, intriga dhe emocione të forta. Më në fund po ndaj me ju projektin e ëndrruar për të cilin kemi punuar prej kohësh. Teksa jemi në pragun e çakut të filmit ton të parë, një komedi romantike titulluar Pes her jo, njoftuam pa ko më parë.